Ulja e temperaturave gjatë ditëve të fundit ka ndikuar kryesisht tek perimet, por edhe në disa varietete të ershme të mollës. Specialisti i Agjencisë Rajonale të Ekstensionit Bujqësor Korçë, Ariana Asabella, këshillon fermerët të kryejnë sa më parë të jetë mundur vjeljen e mollëve me qëllim magazinimin e tyre. Nga ana tjetër, për fermerët që merren me kultivimin e bimëve prashitëse, specialisti Asabella këshillon që të mbulojnë me plastmas bimët që nuk janë në fazën e pjekjes. Të gjithë fermerëve ju bëjmë thirrje për shkak të temperaturave në varësi të motit që ne jemi dhe në periudhën e vjeshtës, për vjeljen e frutave, si tek molla, si pas varietetit që fermerët kultivojnë, sa më shpejt jetë vjelja. Edhe tek brimësh prashitëse duhet jetë sepse temperaturat janë gati 0 grad, edhe bryma i prish të gjitha frutat dhe zarzavatet i bie që të shpejtojnë për vjeljen e tyre. Masat para prakish duhet jenë mbulimi me plasmas, ose mbulimi me rjetë tek molla. Po fermerit gjithmon duhet në varësit të motit duhet të shpejtoj dhe në vjelje dhe në magazinimin e tyre. Prej ditësh në zonën e Korçës janë regjistruar temperaturat të ulta gjatë mëngjesit, duke paralajmëruar praninë e brymës, e cila dëmton perimet e stinës si domatja, speci dhe spinaqi. Për këtë arsye këshillojnë fermerët të shpejtojnë vjeljen e perimeve ose marrjen e masave për mbrojtjen e tyre. Vetëm në bashkinë e Maliqit janë të mbjella me perime rreth 160 hektar, kryesisht speca dhe domate, si dhe bimë të tjera prashitëse.